Mirdita, situata epidemiologike në vend po vion në javën e 16 epidemis COVID-19, por ndërkohë në tre javët e fundit kemi një intensitet të lartë të rasteve të konfirmuara COVID-19. Gjithashtu kemi një numër të lartë të rasteve të hospitalizuara dhe që kërkojnë terapi intensive. Kjo situat lidhet në mënyrë të drejtë për drejtë me një nga kriteret epidemiologik të këtij virusi, periudhe gjatë inkubacionit për rreth 14 ditë, por gjithashtu dhe mos respektim i masave të distancimit fizik dhe masave të tjera të vendosura. Ndaj Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale apelon për të gjithë qytetarët, bizneset, institucionet, respektoni masat e vendosura, protokollet e miratuara të sigurisë, si e vetmja mënyrë për të mbrojtur ju dhe të afërmit tuaj. Gjatë 24 orëve të fundit, për fat keq, kanë humbur jetën dy qytetarë, pavarësisht përpjekjeve maksimale të personelit shëndetësor dhe trajtimit ndaj tyre. Dy humbjet e jetës kanë qenë të papritura, një 76 vjeçar nga Tirana me disa smundje bashkëshoqëruese, pasi ishte përmirësuar pas 15 ditëve të trajtimit, kapsuar tromboemboli pulmonare. Dhe një 54 vjeçar në gjendje të rëndë me insuficiencë renale ka ndëruar jetë në urgjencën e spitalit infektiv. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale shpreh ngushëllimet ndaj të afërmëve të të ndjerëve. Situata paraqitet serioze në spitalin infektiv. Aktualisht kemi 87 të shtruar, 15 janë në terapi intensive dhe 2 raste janë të intubuar. Lajmi i mirë është se në 24 orët e fundit, 48 qytetarë janë shëruar dhe në totalin e të shëruarve që nga fillimi i epidemisë kemi 1298 qytetarë. Ndërkohë, kanë vijuar testimet virologjike në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik dhe gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 402 testime për raste të dyshuar COVID-19 dhe prej cilve kanë rezultuar pozitiv 77 raste. Shpërndarja gjeografike e rasteve të konfirmuara përkatësisht është në Tiranë 28 raste, në Shkodër 13, Durrësi dhe Korça nga 5 raste, 4 raste Delvina dhe Berati, 3 raste në Fier, Kurbin dhe Puk, 2 raste në Elbasan dhe Kamës dhe nga një rast përkatësisht Kruj, Tropoj, Librazhd, Gjirokastër dhe Sarand. Në vendin ton, aktualisht, kemi 920 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër dhe Durrës. Kanë vazhduar testimet serologjike në laboratorin e mikrobiologjisë në Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza dhe janë kryer 3380 testime në personelin shëndetësor me një nivel pozitiviteti në 6%. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i drejtohet çdo sipërmarrje turistike dhe të gjithë pushuesit të zbatojnë protokollin e masave anti-Covid për gjatë gjithë sezonit turistik. Stafi i shërbimit, në kontakt me pushuesit apo vizitorët, duhet të mbajë në mënyrë të domosdoshme maskën. Në strukturat akomoduese, duhet të ruhet distancimi fizik, jo më pak se 1.5 metër. Të zbatohen me rigorozitet masat e pastrimit, dezinfektimit, në të gjitha zonat, bufe, bare, restorante, kuzhina, në të gjithë strukturat akomoduese. Të tregohet kujdes në përdorimin e ashensorit, nëse struktura e akomoduese e disponon atë, duke respektuar masat e distancimit fizik dhe të higjienës. Të kryet dezinfektimi i krevateve të plazhit, shërbimeve higjienike dhe të aksesorëve të ndryshëm në mënyrë sistematike dhe periodike. Të respektohen hapësirat midis çadrave dhe ndenjësve të pushuesve në distancën jo më pak se 3.5 metra dhe të evitohen grumbullimet shoqërore. Kontaktoni në linjën e gjelbër 0800 20 20 nëse keni nevojë për këshillim psikologjik apo për informacion për COVID-19. Nëse i mendoni se keni qenë në kontakt me persona të konfirmuar me COVID-19 apo se jeni prekur nga ai, ju lutem telefononi numrin e urgjencës 127.